O, përshëndetje bashkëpunëtorët e mi të nderuar, vllazën dhe motra krenar bujar shqiptar. E pse bashkëpunëtor e jo punëtor? Valla, te na s'ka punëtor, krejt jemi bashkëpunëtor, bashkë punojmë, bashkë fitojmë, bashkë votojmë. Kalojmë te politika e biznesit. Number one çka është? Reklama, vëmendja. Pra duhet me pas vëmendjen. Ama ke të shumë që të bre? Po la e konë shumë. Okej, pra vëmendje ose reklam, reklam gjitha rrjetet sociale, për para një sekond ka koshtu 18 euro me reklamu në televizion. Dhe kur e kemi shiku herën e fundit televizion, para një muji, kurse telefonin, 40 herë në ditë e marrim edhe shikojmë kush ka reklamu diçka. Numër 2 është kritika, kritikojmë, ai plaki me kravat, qeli, keq, a nëna këne, po s'ka aty keq, duhet me vazhdu punën. Numër 3 është çka, urrejtësit, urrejtësit kur mos i urreni, sepse ata mas shumë ti ju bëjnë reklama, dhe 4 është admirimi, pse me ble unë diçka prej teje nëse nuk të njoh? Pra je i njoftun, kolege, pra kur je njeri i njoftun, çka bën? Blen prej juve. Suksesin e kena çka? Përgjegjësi? Obligim dhe detyrë. Dhe detyrë. Bravo, 2 plus. Pra faleminderit shumë, respekte, shihemi herave tjera për motivim ma të fort. Faleminderit shumë, respekte shumë, faleminderit.